Edhe Muhamedi Aleyhissalatu Vesselam kur u fut në Mekë, gjëja e parë që bëri, masi i fali njerëzit dhe ju tha, çfarë mendoni ju se unë mund bëj me ju sot? Pra ishte triumfator, ndërkohë që ata i kishin, ai emigroi vetëm, mirë po me kuptimin, ai iku nga Mekë si njëri që zgjeti më mbështetje në atë vend, si njëri që po dhunoheshin dita ditës besimtarët, po ju mohoshin të drejtat e tjerë e tjerë. Dhe kur erdhi, tentuan kurejshët dhe kurejshitët pra Mekasit, disa herë ta vrisnin, i ngrehen disa herë luftra, i ngrehen disa herë kurtra dhe vjen, dhe më thonë, vjen në bas 8 vitesh si triumfator dhe shërimtari Mekës, gjëja parë që ju tha ishte, shkoni se jeni të falur gjithë pa përjashtim. Nuk mund t'ju them unë sot juve vetëm sa atë që i tha Jusufi vëllezërve të tij, la të thri ba'alejkum ul-jawm, s'do t'ju qortoj. Idhhabu fa antum tulaqa, shkoni se ju kam falë gjithëve. Dhe mbasi bëri këtë domthon, shkoi në Qabe, pra tek faltoria e shenjtë e muslimanëve. Dhe gjëja e parë që bëri, idhujt që ishin 360 idhuj, disa ishin brenda kubaturës Qabës, edhe idhujt e tjerë ishin rreth për qark Qabës, profeti Aleyhissalatu Vesselam me shkopin e tij ju binte një nga një ato që ishin prej le të themi prej balta apo prej gipsi, thyeshin më njëherë dhe ato të tjera që ishin prej druri i binte dhe e merrshin njerëzit thjesht e hidhën tokë dhe e merrshin njerëzit e trajtonin si dru normal. Jo vetëm kaq, po kur merrte vesh se fiset rreth përqark Mekës kishin idhullin e tyre, dërgonte sahabët, shokët e tij për ta prishur idhullin, saqë ka pas raste kur shkon njëri prej sahabëve tek një popull për ta prishur një idhull, lëshonte një zë idhullin nga brenda. Dhe njerëz, të më thonë, thamë, kjo tani po ta bëjë këtë punë, ka për të ndodhur diçka, rëndësishme ai sahabiu e bëri veprimin dhe nuk ndodhi asgjë, sepse është akti më i shëmtuar, do të thonë, që mund të bëjë njeriu. Dua të them, do të thonë, atë që Zoti nuk, atë që arkeologët nuk e gjejnë, sepse janë profetët që e kanë ekzekutuar si fakt, kjo nuk do të thotë që mos ta përmendi atë Kur'anin, na i tregon Kur'ani, na i tregojnë fjalët e profetit Aleyhissalatu Vesselam, gjëra të tilla dhe fakte të tilla, do të thonë që e gjithë kjo prapë shërben që njeriu domethënë të kuptoj se sa e rënd është kur njeriu largohet nga rruga e Zotit, pra shkon deri në një fazë që diçka që e ka bërë njeriu me dorën e tij apo e ka gdhendur njeriu me dorën e tij, ta konsiderohet si Zot, ndërkohë që duhet dikush që ta lëvizë, duhet dikush që ta marrë.